Ia-ți. Ciuna. Në fakt, në qofë se më dëgjon Nisida. Atëre. Po, në fakt ishte zotin Albati, i cili tentoi që të hynte nga një hyrje tjetër drejt kuvendit, drejt salës plenare, është hyrja e gazetarëve që përdorin gazetarët për të hyrë brenda seancës, por edhe ajo derë duket se ishte e bllokuar nga gardistët dhe menjëherë sapo zoti Albati u afruam, ata mbyllën menjëherë derën. Pati disa tentative të zotit Albati për ta shpërthyer derën, por ishte e pamundur dhe më pas u afruan edhe gardistët e tjerë, çka bën që gjithë ky aksion individual që ndërmori Albati të ndërpritej, ndërkohë që deputetët janë afruar përsëri tek hyrja kryesore e kuvendit të Shqipërisë, ku kërkojnë që të hyjnë brenda. Janë deputetët cilët janë të përjashtuar, është zoti Yusuf Çelej, zoti Aslan Doxhani, zoti Xhelal Mziu, Luan Baç, që ndërkohë që deputetja e Partisë Lirisë Erisa Xhixho sapo hyri së bashku me deputetin Sula, ata janë të lirë pra për të hyrë për të marrë pjesë në këtë seancë, nuk kanë asnjë lloj mase nga kuvendi i Shqipërisë, ndërkohë që deputetet e tjerë që ju shikoni në këto plane të drejtë për drejta kanë masën për 10 ditë përjashtim. Zoti Doxhani e Ceko disa herë duke deklaruar se sipas tij gjithmonë afati 10 ditor do duhet kishte përfunduar sot dhe ai se do duhet kishte marr pjesë në seancë, por që garda e Republikës me urdhrat që ka marr nuk ka lejuar, pra nuk ka lejuar që këta deputet të hyjnë në kuvendin e Shqipërisë. Paktën është garda e Republikës e cila ka bllokuar dhe ka lejuar njëri pas tjetër deputetët që lejohet të hyjnë në kuvend dhe nga ana tjetër ka bllokuar gjithë deputetët e tjerë të cilët pra siç e thash kanë mas përjashtimore nga seanca si pasojë e zhvillimeve dhe veprimeve tyre në seancën plenare.